Figurat e njohura të politikës dhe personalitetet të fushave të ndryshme ju bashkuan familjarve në homazhet për Qazim Mulletin, që u mbajtën këtë të hënë përpara rivarrimit të eshtrave në Tiranë. Ai ndroi jetë në Rom në moshën 63 vjeçare dhe shërbeu si prefekt i Tiranës në vitet 1939-1944. Gjatë regjimit komunist, Qazim Mulleti u largua si emigrant politik në Itali, nërsa figura e tij është anatemuar nga diktatura. Eshtrat e ish prefektit të Tiranës mëritën në Shqipëri të premten e 25 gushtit.